Problemi për mua është shumë herë më i thellë. Dhe mjerisht, këto 28 vjetë nuk është trajtuar asnjëherë se është kaq i thellë. Dhe çfarë duhet të bëjë politika shqiptare ta përballojë. Konkluzioni im për këto 28 vjetë është politika shqiptare luan vetëm në mbrojtje. Ka luajtur në sulm vetëm një herë, kur fitoi 2-0 me Greqinë. Po ka luajtur kombëtaria e Shqipërisë. Ai luajti futbollin, jo klasa politike. Qartë. Po si politik? Po është kjo parasysh se forcat tona